Ndërtesat banesore më të vjetra në qytetin e Pejës, por gjendja e saj infrastrukturore është dëmtuar shumë. Pamja e saj e jashtme të krijon përshtypjen e një ndërtese të braktisur, megjithse ndodhet në qendër të qytetit dhe në të jetojnë dhjetra familje. Banorët thonë se për 6 dekada në këtë ndërtesë nuk është investuar asgjë. Këto banesa s'ka investu kush që 65 vjetë në to. As kur që prek s'ka, që pishen edhe vetë që janë. Këto janë si kur na më konë luft dikun. As interesuat, kush as vjen, kush as sis, sen. Këto janë ndërtuën 59-ën. Dhe 59-ës as si cent kush se ka shti këtu. 2 banesa këtu, kemi lyu ata tjerë s'ka ndesh me investu. Edhe në me qashtu. Problem shtesë për banorët janë edhe kablot e rrymës dhe grumbullimi i mbeturinave. Na jemi gjendjet mjerueshme edhe jemi nga zep prej këtyre mbeturinave. Unë e mirëmbaj që të krejt, prej qase e dhe që të që. Tu kur e vardhën që prej të premtës, dhe me ditë sodit, tash ka njësën këto kontinjera për mi qesin para vitrinës. Zyrtarët komunal thonë se kanë marrë shumë ankesa nga banorët, por investimet të tilla lejohen vetëm nga subvencionet. Ne jemi duke themeluar këshillin banesor të qytetit Pejës dhe realisht ne kemi investuar në 2 objekte të cilat kanë qenë si obligim nga komuna e Pejës, mirë po ato janë investuar nga investimet kapitale. E realisht auditori na ka sugjeruar që nuk bëhet nga pjesa e investimeve kapitale, dhe duhet bëhet nga subvencionet. Kur dihet që Peja është shumë e kufizuar në subvencione, atëherë na ka pezulluar shumë. Mirë, po nëse një ardhmë të afërt na lejohet që të investohet nga investimet kapitale, atëherë është puna primare që do të bën kryetari i komunës që të gjitha banesat pajisen me fasadë, me dritare dhe me ascensor. Me fasada të dëmtuara janë edhe këto 2 ndërtesa të cilat ndodhen në sheshin e Pejës. Pamja e tyre tregon qartë se edhe aty ndërhyrjet janë bërë kryesisht me kontributin vullnetar të vetë banorëve. Në pritjet e investimit nga qeverisja komunale janë rreth 10 ndërtesa kolektive të banimit në Pejë.